kanë goditur 154 raste të trafikimit të paligjshme. Pra janë 154 operacione në goditjen e këtij fenomeni të emigracionit të paligjshëm. Dhe por të rikthyer paksa përsëri tek sezoni turistik, ne dim fare mirë që sapo mbyllim një sezon turistik, fillojmë bëhemi gati për sezonin e ri, dhe duke qenë se jemi në fillim të vitit 2024, sikur se jam zotuar, ne do të kemi për këtë sezon turistik një përgatitje shumë të plot për të përballuar një fluks edhe më të madh turistësh që do të zgjedhin për të vizituar Shqipërinë. Dhe për këtë qëllim, që në fund të vitit kaluar, bëm gati, prezantuam një strukturë të re, një forcë të re brenda policisë shtetit, sigurisht është forca kombëtare e sigurisë, e cila do duhet të marrë një përgjegjësi më të madhe për sa i përket sigurisë publike gjatë sezonit turistik 2024. Dhe ndërkohë që Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit në bashkëpunim me policinë e shtetit dhe me agjensitë e tjera duhet të garantojnë në kohë plazhet lira dhe bregdet pastër nga Velipoja deri në Ksamil. Dhe me qenë se po flasë për i këmëtën, më lejoni të ndaj me ju një shifër kuptim plot, sa i përket gjithë Baltës që u hodhë mbi qeverin lidhur me konfiskimin me ligj të ndërtimeve pa leje ose të shmangjeve nga lejet e ndërtimit, kemi për 9 objektet e para, si arkëtim të ardhurat në buxhet, 10.5 milion euro. Për 4 prej tyre, procesi i pagesës është përfunduar, dhe ndërkohë që në ditën e vim, shlyhet dhe pjesa tjetër. Pra, vetëm për 9 objekte, 10.5 milion euro të ardhurat në buxhetin e shtetit. Një çështje tjetër që kërkon shumë vëmendje dhe patjetër dhe më shumë përgjegjësi nga ana e policisë shtetit, lidhet me sigurinë rrugore. E vërteta është që investimet në infrastrukturë, përdorimi i teknologjisë, kontrollet e shtuara të policisë rrugore kanë sjellë një përmirësim të indikatorëve të sigurisë rrugore. Por mos harroni që përsëri jemi në kushtet që kemi pasur një numër të konsiderueshëm incidentesh rrugore. Autoriteti rrugor shqiptar ka në administrimin e vet 3600 kilometra rrug kombëtare dhe më lejoni t'ju jap disa shifra për të pastaj për të bërë një konkluzion të kësaj analize për që lidhet me sigurinë rrugore. Në 10 vitet e fundit